Në ditën ndërkombëtare të kryqit të kuq dhe gjysmë hënës së kuqe, në Tiranë u zhvillua një ekspozit me vizatime të fëmijëve të shkollave nëntëvjeçare, ku ata kishin shprehur perceptimin e tyre për këtë shoqatë humanitare, ndër të parat të kësaj natyre në Shqipëri. Përmes këtij aktiviteti, që u organizua në instalacionin Reja, kryqi i kuq shqiptar synon të nxjisë humanizmin në shoqërinë tonë. Ky është një aktivitet i cili organizohet në shkallë vendi. Kemi angazhuar 2500 shkolla të ciklit të nëntëvjeçar. Qëllimi nuk lidhet vetëm me kremtimin e kësaj fese, por lidhet edhe me përhapjen e ideve, ides humanizmit kryesisht dhe të vlerave humanitare në mbarë shoqërisë. Kur këto ide përqafohen nga brezi i ri, atëherë kemi shpresën, mendimin që këto përqafohen nga mbarë shoqërie. Veç ekspozitës së vizatimeve, nuk munguan edhe të tjera performanca artistike të fëmijëve. 8 maj, dita botërore e kryqit të kuq është njëkohësisht ditëlindja e Henri Dunant, i cili është themeluesi i Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq dhe fituesi çmimit të parë Nobel për paqe.